Përshëndetje, zoti Zukali. Përshëndetje, Kastambol i ndëruar. Numrimi po shkon drejt fundit, çfarë tregojnë këto rezultate zgjedhore? Në fakt, Erdogan e ka shpallur para pak minutash fitoren. Vërtet ashtu, urime për kombin turk, edhe një zgjedhje shumë emisionuese dhe parueshme është për Turkinë, sepse shkonte barabart deri në së fundit, edhe më së fundi, tani ki morëm lajmet edhe ga jo kryesia zgjedhjeve. 97% janë hapur kutitë, edhe në këto kutitë, zoti Erdogani 52% ka marë me 27 milion vota. Edhe Kemal Kılıçdaroğlu 48% edhe ka marë me 25 milion vota. Vetëm këtu një gjë interesant, këtë zgjedhjen voton e ndryshuan votat e huaj, sepse 1.9 milion veta kishin jashtë shtetit, kishin votuar në të gjithë konsulatet edhe ambasadat, edhe atje morën pjesë, edhe këta me shumicë, kështë të thashë kipari, Erdogani 52% në Turki mori, vetëm jashtë votusivit 60% mori. Edhe kjo pandaj një shkallë më tepër e lartësoj Erdoganin, edhe mandatin prap e mori për prezidenci, suksese për popullin turk edhe për zoti Recep Tayyip Erdogan. Për këtë moment kjo edhe aliansa opozita tani për disa minuta kryetari i opozitës zoti Kemal Kılıçdaroğlu me orën e Turqis në 9 gjysmë tot bëj një takim, një mblevje me të gjithë gazetarët me medjen e Turqisë, edhe atje tot i shpërndaj disa mendimet. Zoti Zukali, jemi në edicion qendror dhe kemi minutazhin e kufizuar. Dua ta bëj edhe një pyetje shumë shpejt për fund. Kjo ishte hera e parë në 20 vjet sa është në pushtet Erdogan që ballafaqohet me balotazh. A është kjo një rënje e popularitetit të Erdoganit apo një forcim i opozitës në Turqi? Tani gati ana po ta shikoni, gati dy ana kanë fitim, sepse edhe opozita është bashkuar, edhe kryesia për prezidencial partia Recep Tayyip Erdoganit e ka fortësuar, sepse Recep Tayyip Erdogani me votat e jashtë shtetit edhe me votat ki kanë marrë shtetësine të huajet, për shembull nga Suria, nga Iraku, nga Afganët, edhe ato po i vuri, e lartësoj pak. Pandaj e shikoj punën barabart, vetëm si ishte mandati i pare ose i dyti, ashtu një fitim nuk është drejta kjo. Vetëm një gjë interesant, Turkia tani e ka sistemin prezidencial, vetëm edhe ka sistemin edhe ka një parlament. Vetëm sistemi prezidencial është aktiv, sepse kontrollohet me prezidenti zoti Recep Tayyip Erdogani, edhe të gjithë ministrat janë lidur direkt me Erdoganin. Pandaj në parlament nuk ka një fukish ose një kuptim të madh. Zoti Zukali, falenderoj për këtë transmetim të drejt për drejt. Falenderit, gjithë të mirë. Ndërkas që të ndërua shikues tani, jeni duke i ndjekur pamjet të drejt për drejta, ku para pak minutave presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka shpallur fitoren e tij para simpatizantëve të tij. Ju ftoj të ndisni këto pamje.